Më nashta pak e kam. Përshëndetje jam. Më nashta pak e kam të pru sot, veç për juve bojna që shka është e më kallëzu. Nëse më rrina 25 suba, ko me bo dy herë në ditë video. Edhe orarin ko me bo. Video ko me do në 12 ditës edhe në 7 natës. Po nëse i bojna, atëherë ko me qitë dy herë në ditë, po nëse nuk i bojna, kena më shu qështu. Veç unë ko me jau jep 5, 2 muj kohë që mi bo, nëse si bojna, e ulu pak çmimin, shkojna për 20. Do më thonë, nëse i bojna, atëherë ko me bo dy herë në ditë video. Ti më nuk po du me s'ka më shumë video, se tash më po bëhet shumë dhe së po del, po penol që kaq, poq poq, bye bye.